Filloj me grein. Mjetja e grejt është kjo. Grej është në klasën e parë në kolegjin tonë. Tani, cilët janë emrat janë përdorur në këtë fjali? A. Grej është parë klasën. Apo grej klasën kolegjin. Kush janë emrat këtu në këtë rast? Emra që u përmëndëm të fjallet që u përmëndëm të grupi A, apo të grupi B? Grupi A i ka qëtë grej, klasën, kurse B është grej, klasën, kolegjin. Kusha në emrat që u përdorën aty? A, apo B? A. Përte të gjithë në shumë? A. A, ti marri me rrate aja? Grej është emër, së është emër jotë. Po është, qëfar është? është emër? Ka ndo një që ka emërin është? Ha? është folja jam? Unë jam, a i është? është folja aty? Kurse të grupi për? Emi, grej, emi grejt, klasë, emi klasës. Kolegjit, pra kemi tek toja, se tek aja nuk na pranon, tek bëja po. Vytja e radhës, mbaron grej, filloj me shokun tjetër, Erla, është gati Erla? Po. Po, tani Erla? Po. Ku të kam Erla? Pyetja jote është. Emri im, emri jote me një fjalë, ka 4 shkronja. Ato janë zanore dhe bashkëtingëllore. Po qëndro. Pyetja është, cilët emra janë përdorur në këtë fjali, tek këto që lexuam lartë? A. Zanore, bashtinglore, katër, janë, apo emri, fjala katër, fjala shkronja, zanore, bashtinglore. Cili grup me ndonë ti që janë emrat që janë përdorur të këfjalia jota aty lartë? Bëja. Bëja. Pse, qëfar kishte aja? Po se janë nuk është emër, nuk ka emër janë. Janë, pra fjala janë ishte gabim aty, sepse nuk është emër, por është të fo? Folje, bukur, bravo. Filloj me shokun tjetër. Nairda, ku e kam Nairdën? Është gati Nairda? Po. Bravo, Nairda. Fillojmë. Nairda, emrat e më poshtëm janë femërora apo mashkullor? Grupi parë, Luani, Ricardo, Jose, Miri, Alberto, Grej. Janë mashkullor apo femëror kjo grupi emrash? Mashkullor. Pse mendon që janë mashkullor? Nga që janë të gjithë emra qunash. Emra qunash. Dhe të gjithë mbaroj me? Kryesisht e emrat mashkullor, kemi thënë mbaroj me shkronjën i ose u. Po. Ka raste, si që është Ricardo dhe Jose dhe Alberto, që ndoshta mund mbaroj me do një o këshu, por kuptoj që janë emra mashkullor. Shumë mirë, Nairda. Do me thënë, ti me ndove që to ishit emra mashkullor. Kush e ka radhën tani? Aleksi. Po, Aleksi. Është gati, Aleksi? Po. Bravo, Aleksi. Atëherë. Aleksi, për ty është rezervuar kjo pyetje.
A mund të më tregosh ku ndryshon emri yt? Ti e din që emri yt me Alexia. A, nga numri i shkronjave? B, nga ngjyra? Apo nga mbarisa që ka në fund? Si mendon ti? Se unë nuk jam femër, më thua. Ajo gjeni, ma femërore, gjeni maskullore, dhe është nga mbaresa. Nga mbaresa? Pse, çfarë mbarese ka emri jot? Aleksi. Aleksi nga se Aleksia është Aleksi. Ja, Aleksia. Aleksia mbaron me A, kurse Aleksi mbaron me I. Pra, nga mbaresa. Bravo, Aleksi. Ko kemi në radhë? Noelin. Është gati, Noeli? Noeli. Ku e kam, Noeli? Po, Noeli. Atë e për ty, Noeli. Trego grupin e emrave që i takojnë gjinisë femërore. Grupi parë. Thot, uji, babi, mami. Kurse bëja, thot, uji, fëmijët, gjyshi gjim, gjoji, ariu. Ose grupi C, mami, motra, Nikol, Lulia, Delia, Gota, kush me ndonë se janë të gjinisë femërore? Si thamë një tajmësimi që asë spjegova unë që qëfar marri në fund e ima të gjinisë femërore? Shikoj grupet me radhë, kush është të gjinisë femërore? Grupi A, B apo C? C-ja. C-ja. Pata shofim? Bravo, Nelly. Bravo. Filloj me grupin tjetër. Besarti. E kam Besartin? Gati? Po. Bukur, Besarti. Ku e kam Besartin? Po, Besarti, të shofim kush është pyetja e Besartit? Dëgjoj me kujdes. Emrat e gjinisë femërore, dëgjoj me kujdes, ha? Mbarojnë me A dhe Ja, në regull. Kurse të gjinisë mashkullore mbarojnë me I dhe E. Tani, është gabim, është e sakt, apo nuk e di? Emrat e gjinisë femërore mbarojnë me A dhe Ja. Kurse të gjinisë mashkullore mbarojnë me I dhe E. Është e sakt, gabim, apo nuk e di? E sakt. E sakt? Gabim. Është gabim. Pse është gabim? Kush është gabim këtu? Emrat e gjinisë mashkullore me qëfar mbarojnë? Me I dhe me? U. U. Kurse ne kemi thënë këtu lartë me I dhe me E. Pra ndaj, kjo e ka prishur dhe e bën të gabuar. Tani ka radhën e Diona. E Diona? Është gati e Diona? Pa. Bukur. Pyetja e Dionës. Emri e Diona është i gjinisë femërore. Në gjininë mashkullore do bënte, si do bënte në gjininë mashkullore? Do të bënte e Diona, e Dionë, apo e Dioni? Cili do të ishte në gjininë mashkullore? E Dioni. E Dioni, cëja, pse mendon që është kjo? Nga që e gjinisë mashkullore, mbarojnë e I. Mbarojnë, kam baresën I. Bravo, Ediona. Shumë bukur. Tani e ka radhën
Adami. E kam gati Adami? Bravo. Adami. Po, gati. Shumë mirë. Pyetja është, kujdes Adami. Fjala punoj. Punoj është A. Folje. B. Emër. Cila është? Punoj. Folje. Pse mendon që është folje? Çfarë tregon kjo fjalë? Sepse tregon një veprim. Një veprim, bukur pra, emërton një veprim. Bravo, Adami. Tani kam Sarën. E kemi gati Sarën? Po, Sara. Atëherë për Sarën është kjo pyetje. Si dallojmë emrat nga fjalët e tjera në fjali? A. Tregoj një veprim. Tregoj një cilësi. Apo emërtoj në sendik, njërës, kafsh. A? Ku i dallon që është emër? Në që ose tregon veprim, që ose tregon cilësi, apo në që ose emërton send njërës ose kafsh. Si dallojmë që është emër ai? Në qoftë, po? Është C-ja. Po, do me thënë janë fjalët që? Emërtojnë? Ma leco, pyet në përgjigjen C të sa? Emërtojnë? Emërtojnë? Aha. Sende, njerëz, kafshës. Shumë bukur, Sara, sepse kur tregojnë veprim, ato quhen folje. Kur tregojnë cilësi, ato quhen mbiemra. Kurse kur emërtojnë sende ose njerëz ose kafshë, atëherë ato janë emra. Tani, ne do të plotësojmë tabelën dhe këtë dua të ma plotësoj Jonasi. Jonas, tek alfabeti i gjyqërozës. Dua të më tregosh personazhet. Kush janë personazhet? Hape zërin, Jonas? Po, po. Nuk po e hapja do të dritën mausi që ta... Po, Jonas, tani të dëgjojmë shumë mirë, po? Personazhet janë Okulisti, Gjoni dhe Gjyshja. Pra, Gjyshja, Gjoni dhe autori. Edhe doktori okulisti, si qëtu ati është prezenca aty, pavarësisht se ai nuk ka bërë një dialog, ai së bashku me Gjyshen ka qeshur për atë nga të resën e vogël që bëri Gjoni tek tabela e shkronjave. Po, Gjoni tash, nuk është Gjoni, është Gjoni? Tani, tek fleta e punës, paqen 66, të që shikoni këtu, unë do u adërgoj për ta punuar në shtëpi, por në fillim të punojmë disa gjëra së bashku që ta keni më të lehtë për të punuar tek ajo faqe. Më dëgjoni me vëmendje? Kemi disa emra kafshës. Kalë, lepur, qen, luan. Mirë po, këto emra ne i shqiptojmë kur e tregojmë një numër njëjës. Një kalë, një lepur, një qen, një luan. Por, ne në gjuhën e përditshme, në trajt të plotë, të shquar, themi kali, lepuri, qeni, luani. Pra, këto janë dy forma të
Këti emri, emri është në formën kalë, por dhe në formën kali. Dhe fjala kalë quhet emër në trajtën e pashquar, kurse kali emër në trajtën e shquar. Po kështu lepur, lepuri, qen, qeni, luan, luani. Të gjitha këto janë emra të gjinisë maskullore si që shofim nga mbaresa. I marim disa emra tjerë të gjinisë femërore? Kush? Lopë, një mace, një dhi, një dhelpër. Po në trajtën e shquar lopë, si do të bënte? Lopa, macja, dhia, edhe dhelpra. Pra, emra në të dy trajtat e tyre, në trajtën e shquar dhe në trajtën e pashquar. Po emra njerëzish? Burë, një djalë, një gjysh. Si do të bënte në trajtën e shquar? Nga fjala burë, do të bënte burri. Nga djalë, djali. Nga gjysh, gjyshi. Po të gjinisë femërore, një vajzë, një nxënëse, një gjyshe. Po në trajtën e shquar, si do të bënin këto fjalë? Vajza, nxënësja, gjyshja. Pra trajta e shquar dhe e pashquar e fjalës, e emrit. Po të kemrat e sendeve, marim një send, një libër, një laps. Si do të bënte në trajtën e shquar? Libri, lapsi. Pra, edhe emrat e sendeve janë në të dy trajtat, në trajtën e shquar dhe të pa shquar. Po një emër tjetër sendi? Derë, çantë. Si do të bënte në trajtën e shquar fjala derë? Dera. Po fjala çantë? Çanta. Kështu ne do të dim t'i plotësojmë disa fjalë si pas këti modelit, në formën e partë të ti dhe në formën e dytë. Për shembull, fjala motër, motra. Fjala tavolinë, tavolina. A? Fjala nënë, nëna. E kështu me radhë, pra do të dim t'i përdorim të dy format e në emrit, në të dy trajtat, në trajtën e pashquar dhe të shquar. Në trajtën e pashquar, gjithmonë me ndimin e fjalës një mund ta gjejmë përpara kush është forma e pashquar e saj. Një këngë, një nënë. Po e shquara, kënga, nëna. Kështu do të mundohemi t'i plotësojmë pjesët e tjera që do t'ua dërgoj unë tek fleta e punës. Atëherë, për deri tani ju lumt për kuicin. Mësuse, kam një pyetje. Po? Këtë fletën e